kryesore bëj me dije gjithë opinioni publik, me që rasti i dhunës dije në qytetin e Vlorës ishte i tmerrshëm, do të thosha jo vetëm për paktin për ish bashkëshorten e këtij dhunusi, po edhe për tre fëmijët dhe ishte situatë shumë e vështirë, por me angazhimin e madh të kryetarit të bashkisë në momentin që u mor vesh nga rritet sociale për rastin e dhunës, kryetari i bashkisë më njëherë na ka bërë me dije, jemi ngritur komplet si staf, koordinatorja vendore e dhunës së bashku me mua në krye, së bashku me shefen e dhunës në policinë e qarkut, me drejtorinë e policisë, jemi vënë më njëherë në lëvizje për të ngritur një grup multidisiplinar për rastin e zonjës në fjalë. Viktima ka qenë, është një banuese në rajonin numër 5 të qytetit të Vlorës, është aktualisht përfituese e skemës ndihmës ekonomike, së bashku me tre fëmijët e saj, ndërsa dhunusi, ish bashkëshorti i saj, është i divorcuar, por ai ka dy akte urdhër mbrojtje, do të thonë është ka qenë në mënyrë sistematike dhunus i viktimës, dhe për këtë ai ka qenë njëri arrestuar më përpara, është ka qenë i liruar nga gjykata, por pa një vendim gjyqësor. Dhe përsëri, në momentin që u mor vesh dhe që u bë publike, ai më njëherë u arrestua dhe viktima u kaloi në spitalin rajonal të Vlorës. Me angazhimin e më njëhershëm të kryetarit të bashkisë, që në mënyrë të herpashershme na pyese për situatën, i bëni me dije dhe drejtoreshës përgjithshme e Tleva Bisha në Tiranë, po thoshte dhe po mendonte si të rehabilitohet familja dhe fëmijët në momentin që ishte post dramës së tyre familjare. Me njëherë kemi marrë psikologun për fëmijët e mjetur. Gjendja e fëmijës aktualisht, sidomos e fëmijës së vogël që bashkëshorti, ish bashkëshorti ja kishte në krah fëmin, është në gjendje të mirë, kurse viktima është akoma në spital për këto 48 orë, po shikohen dhe po bëhen vizitat e herpashershme nga mjekët kirurg, mos patur në një hemoragji të brendshme nga goditjet që ka pësuar, megjithatë situata duket e mirë. Doja të thosha që ne si drejtori e shërbimi social kemi patur në ndjekje këtë familje, sepse ajo ka qenë me dy urdhra mbrojtjes si shtash më lart dhe ka qenë e trajtuar dhe nga qendra Vatra dhe trajtohesh nga psikologja e qendrës Vatra, ndërsa fëmi trajtohesh nga njësia e mbrojtjes e fëmive e bashkisë Vlorës, dhe jemi munduar që her pasere këtë fëmi ta kishim ta trajtonim në mënyrë të tillë që mos të ndjen të dhunën e dhunusit të familjes, si ishte në rastin konkret krye familjari, dhe viktima jetonte në një banes aktualisht afër prindërve të saj. Tashti mendojmë që mbasi të kaloi kjo situatë emergjente, që ajo të dalin nga spitali, duhet mendojmë për banesën e kësaj zonje, në momentin e parë, nëse ajo do të rritë, do dëshiroj të rritë tek prindrit e saj, ose të mendojmë për një banesë sociale. Dhe për fëmijë që ka 2 vjeç, bashkia po interesohet për ta çuar në një qerdhe shtetërore ose publike falas për viktimën. Po. Dhunusi, siç kemi marrë sot kontaktin, kemi qenë në policinë e shtetit, unë bashkë me koordinatori vendor, me shefen e dhunës, që është aktualisht në drejtorinë e policisë së Vlorës, kemi marrë një takim me shefin e krimeve. Ai dhunusi ka qenë her pas here, domethënë të thash, në një kontakt të vazhdueshëm me policinë e shtetit, por është një njeri i cili është përdorus i alkoolit, dhe ndoshta dhe nga kjo vjen që ai ka qenë gjithmonë dhunus ndaj ish bashkëshortes, ka patur një proces gjyqësor, procesi nuk ka mbaruar ende, por tashti që do gjykohet në gjendje, jo tashti në këtë moment aktualisht ai është arrestuar, tashi ai është përbën një vepër penale të plot dhe absolutisht mos mendohet që do jetë në gjendje të lirë. Absolutisht. Shpresojmë që kemi më pak familje. Patjetër. Ne jo që kemi në kujdes të vazhdueshëm familjen, e kemi patur dhe më përpara, duke patur që e përsërita dhe më përpara ka dy urdhra mbrojtje, por viktimën, tashi që ndodhi dhe gjithë kjo traumë, mund të them, me këtë dhunë kaq të tmerrshme si ndodhi, ne do ta trajtojmë në mënyrë të veçantë në skemën e ndihmës ekonomike dhe për fëmijën e vogël që është 2 vjeç, do mendojmë bashkia ta ti qëndroj të bëj një të gjej fjalën, po ta akomodoj në një qerdhe shtetërore ose private, kuptohet pa pagesë. Do ndërrym ne si stafi drejtorisë së shërbimit. Po, është e vërtet.
Po, është e vërtet, zonja në fjalë asnjëherë nuk ka dashur ndihmë ekonomike, edhe me kontakti që kemi patur në drejtorinë e shërbimit social dhe ndihmës ekonomike, ajo ka ardhur her pas here, megjithëse ajo trajtohesh mes në skemën e ndihmës, ajo donte të punonte. Dhe madje edhe në momentin që ajo është dhunuar, ajo ka kërkuar punë për të drejtat e saj dhe të fëmijëve të saj, për të jetuar në mënyrë të lirë. Atëherë, duke parë situatën që viktima është akoma në gjendje spitalore, ne si grup multidisciplinar, grupi teknik, do mbritet nesër te qendra Vatra me psikologën e Vatrës, me koordinatore vendore të dhunës, së bashku me mua dhe me një përfaqësuese të shëndetit publik, do mendojmë për gjendjen e viktimës, se si do jetë post traumatizimit që ka ajo viktimë. Dhe pasaj do mendojmë për hapat herë të herë pasershme që çfarë do ndodhi me viktimën, si do jetë në gjendjen e saj psikosociale, si do veprohet pastaj përsëri për problematikat që do ketë për gjetjen e një pune ose do vazhdojmë që t'i japim të vazhdojmë në skemën e ndihmës ekonomike. Me raport sindikal bëjmë ndihmë? Jo. Jo. Kurse gjendja e fëmijës së vogël është shumë mirë, sepse dhe psikologu që bëri vlerësimin, fëmia hante, luante, qeshte, më të ne kishte kaluar atë mënyrë të dramës. Po ishte shumë të tepër kur u afrohej.